Hello, doctor. Hello again. It's nice hearing from you. Do you hear me? Yes, Good. pretty well. Good, It's thank been you. some time we've been wanting to have you onto our community. Thank you for the invitation. The pleasure is all ours. If you don't have anything else in meantime, would you like to continue the presentation or anything you have to say? Yes, I think we can start. We don't have to say something else. If you don't wait any more people, and yeah, we can start. So I want only to ask how we are going to do it. I'm sharing my screen. I'm showing what I have to show you. And then Yes. do I have to stop and somebody is translating or not? From time to time, I will translate. And at the end of your presentation, I will be directing the questions. And if you seem to find them helpful or to have any explanation for them, you can reply or not. It's up to you. And at the end, we make a one-to-one conversation or one-to all peers conversation if anything else has been not mentioned during the presentation. Okay, is it this suitable for you? Yeah, it's fine. Okay, so I will start, and then anytime that somebody wants to ask something, even in between, or you want to translate, you just stop me, okay? And you talk. Good then. Hello, everybody. Ilem për në fund pyetjet I thuj profesorësh, doktoreshës. Po pra. Me mbrëma të gjithëve. Po pra. Me mbrëma të gjithëve, sonte kemi të ftuar doktoresh FANI HATJINA. Është lektore e famshme. Good evening, doctor. You can start your screen sharing. Okay. And you can start the conversation or any presentation you need. Good. You can make it full screen. Yeah, that's what I want to do, but maybe one moment, please, because I had too many windows open. Okay. So let's try, close a few of them. Okay, you can try to minimize all of them and maximize the one that you will be presenting. Okay. Yeah, that's what I did. So here we are. One moment. Okay, it's good now. Sorry, I was muted myself. Good. All right, then. I'm really happy to be with you. I'm not very far away. I'm quite close in Greece, and I'm in the north part in Chalkidiki Peninsula. So maybe you can visit me once. Dhe më bëma të gjithëve, unë jam doktoresh FANI HATJINA, nuk jemi shumë larg nga njëri tjetri, unë jam në pjesën veriore të Greqisë, në pjesën e Kalkidikisë, edhe ndonjëherë edhe mund të takohemi nëse do të ishte e mundur. Yeah. So I want to share with you this slide because when we are looking into what affects the health of the bees, we have really many and different parameters. Okay, and these parameters, yes. Doja të ndaja me ju këtë leksion sepse kur neve shikojmë mbi shëndetin e bletëve, neve do të marrim në konsiderat shumë parametra. The ones that they are with red, like pathogens, parasites, and genetics,
are the ones that we call them inherent to bees. They inside their own parameters. Ato që janë më të kuqe, patogjenet, parazitet dhe gjenetika janë ato variablat e brendshëm. And the others around are the ones from the environment, something that human beings bring to the bees. Ato që janë me jeshile, blu, se si duken, janë të jashtmet, ato që kanë ndikim edhe nga aspekti njerëzor. And we have to understand that each one of them is reacting with all the others. So at the end, we have a very complex system. The health of the bees, it's not an easy thing to look at. Dhe duhet të kuptojmë që secili nga parametrat, variablat, ndikon drejt për drejti ose tërthorazi me njëri tjetrin dhe në këtë mënyrë në përfundim ekuacioni është kompleks për të vlerësuar shëndetin e bletëve, të cilat neve duhet i marrim në konsiderat. And I'm trying to convince people since, well, I'm doing seminars to beekeepers since almost 2004. And I was trying to convince the people all over the world that they have to look into the health of the bees in an holistic approach, looking into all of them, not only one. Dhe për këtë arsye që nga 2004 jam përpjekur që t'i shpjegoj njerëzve dhe t'i ndërgjegjësoj bletarët që duhet marrë në konsiderat pjesa generaliste mbi shëndetin e bletës, jo vetëm disa raste çështje specifike, variable specifike. However, from all of these parasites, pathogens, environment, the beekeeper has an influence as well. I think when we are talking about bee losses, it is the pesticides. Megjithatë, përtej të gjitha këtyre patogjenëve që do të marrim në konsiderat, neve duhet të jemi të ndërgjegjshëm mbi pasojat e humbjeve të bletëve. But today we're not going to talk about pesticides. Today we are going to talk about the diseases, right? Still, when we are talking about fighting the diseases, and that is why I choose the title Challenges, when we are fighting the diseases, we are using chemicals. And we have problems with these chemicals. Sorry. Por sot ne nuk do të flasim për pesticide, por do të flasim për sëmundjet dhe ato që lidhen me përbërjet kimike dhe ndikimet e tyre, të drejtë për drejta apo tërthorazi. Because you see, for pesticides, we have lethal effects, sublethal effects, we have biodiversity loss, loss of pollination services. But at the end, pesticides is also insecticides and acaricides. And these acaricides we use also inside the colonies. And I will talk a little bit about that. Dhe neve sot do të flasim për pesticidet, siç janë insekticidet, acaricidet, herbicidet dhe fungicidet, po veçanërisht për acaricidet, të cilat do të gjenden në brendësitë të zgjohit të bletës. Yep. So, right. Okay. So, we need to remember also that whatever we use inside the colonies is contamination of the bee products. Okay. First of all, and then we have a resistance of these chemicals, of Varroa resistance to these chemicals. Duhet kemi parasysh që çdo lloj preparati që ne do përdorim ndikon në produktet e bletës dhe e dyta është se krijohet rezistencë ndaj këtyre përdorimit të kimikateve në mënyrë të vazhdueshme. For example, this study is in Spain, and it shows here where you have the blue and the yellow, that the yellow are surviving colonies, and the blue are dead colonies. They are dead colonies, but it was Kumafos used on this. They shouldn't be dead, but they are dead. Po, me të blu janë kolonitë
gjalla dhe me të verdhë janë kolonitë e vdekura, të cilat janë të trajtuara me kumafos, të cilat nuk duhet ishin të vdekura, por ja që janë të vdekura. Exactly. And on the right, you have with red and yellow, and again it's the same thing, only with the red, you have the dead colonies that they died after the people used tough fluvalinate. Kurse në të djathtë kemi ato me të verdha dhe me të kuqe dhe të roz, dhe ato nuk duhet ishin të vdekur, por ja që janë të vdekura dhe janë të vdekura pasi janë trajtuar me taufluvalinate. So from what we know, at least in my country, we have some chemicals that they are legal to use. Fluvalinate, and I'm talking about the substances. Fluvalinate, cumafos, flumethrin, thymol, amitraz, oxalic acid, and formic acid. These are the ones that they are legal to be used. Të gjitha preparatet e shënuara, fluvalinate, cumafos, flumetrin, thymol, amitraz, acid oxalic, acid formik janë preparate të lejuara për të përdorur. And the ones that they are in red, this one, this one, this one, and this one, we have already Varroa resistance. So we use them, but they are not effective. We think that we kill Varroa, but in fact we don't kill Varroa and we lose colonies. Dhe ato që janë të shënuara me të kuqe, fluvalinat, cumafos, flumetrin dhe amitraz, janë preparate të raportuara ndaj të cilat Varroa ka krijuar rezistencë, të cilat edhe pse neve trajtojmë bletët me to, bletët kanë marrë trajtime në përshtatshëm, por Varroa ka krijuar rezistencë nga ato dhe për këtë arsye neve kemi vdekje të bletëve. So I think that it is a very big challenge. We need to have a specific policy, kind of strategy against Varroa. For example, we need to have monitoring of the infestation levels. We need to have... Prandaj neve na duhet që në këtë sfidë të paraqitur të ndërmarrim një protokoll, një lloj politike ku do fillohet me monitorimin e nivelit të infestimit. We need to have alternative treatments, not only one or two chemicals. We need to have different methods as well. Na duhet të kemi trajtime alternative, disa trajtime të kombinuara me njëra tjetrën. We need to eliminate the synergistic effects, and here I mean not to have many stressors at the same time. Pesticides plus chemicals, bad nutrition plus Varroa. Duhet të menjanojmë efekte sinergjike, siç janë ushqimi i keq, të ushqyerit e keq të kombinuar me ngarkesën e Varroat, ngarkesën e infestimit të Varroas. Yes? We need also to think about breeding against Gjithashtu neve duhet të mendojmë për resistance to chemicals, but resistance of bees to Varroa. Gjithashtu duhet të mendojmë për shumimin e bletëve që janë rezistenca, kanë veti higjenizuese ndaj Varroas. Of course, reducing the spreading of diseases, because this is very important. We are transferring diseases from one part to another. Dhe gjithashtu duhet të ulim shpërndarjen e sëmundjeve. Neve në mënyrë indirekte të tërthort jemi duke I shpërndar sëmundjet nga një zgjuar në tjetrën. And we need training and dissemination. What you are doing today, other people are doing another day. This is training, this is collaboration, this is dissemination of knowledge. It's very important for the beekeepers. Gjithashtu duhet trajnimi vazhdueshëm për të qenë I përgjithësuar mbi mënyrën e trajtimit, zhvillimeve e të tjera në mënyrë të përsëritshme. Okay. Now in science and in also in agriculture, biology in general, when you want to have the best method for treating an enemy, you have these
pyramid? Në menaxhimin e këtij domeni, kësaj fushë, duhet të kemi parasysh këtë lloj piramide. Yes? Yeah, they call it integrated. Here it's Varroa management, but it's in general in the plants, it's integrated management. That means that it takes into account everything and it's as environmentally friendly as possible. Duhet të kemi parasysh që kjo në përfundim është menaxhimi integruar I Varroas dhe duhet patur parasysh që janë disa faktorë që merren parasysh në mënyrë të kombinuar për trajtimin e Varroas. And what is on the top, in the tip here of the pyramid, what is in the top, it is the most dangerous. What we do not really recommend. Ajo që është në maj është ajo që është më e rrezikshme dhe në të vërtetë është ajo që neve në të vërtetë nuk duhet ta rekomandojmë për shkak se është më e rrezikshme. Yes? Like for example, we have the chemicals that we use. Then here you have the biological substances or either biopesticides. And then you have the biological. And then you have physical, mechanical methods, more environmental friendly. And of course, at the base of the pyramid, what is the most important, the fundamental, is the breeding for resistance on Varroa. Në këtë piramid, duke filluar nga maja drejt bazës, në maj janë preparatet më të rrezikshme, pastaj ato janë preparatet kimike më racionale, në shkallë të tretë vijnë metodat biologjike, më pas metodat fiziko-mekanike dhe në bazë të suksesit mendohet që të jetë shumimi për rezistencë ndaj varroas, që kjo duhet të jetë thelbi I gjës së menaxhimit të bletarisë moderne. Yes? Exactly. So, I go back to resistance of Varroa to the chemicals that we use. Kështu që do të kthehemi prapa tek rezistenca e varroas ndaj kimikateve që neve përdorim. And here on the right it shows that if you use pyrethroid, these acaricides, the chemical like amitraz or whatever, or fluvalinate, 1 year, 2 years, 3 years, then you found mites, Varroa, that they are resistant more and more and more. So it's increasing, the frequency is increasing. Në tabelën e djathtë, në këtë që është me hije gri, është e përshkruar në mënyrë vizuale rritja e frekuencës së morrave të cilat kanë rezistencë ndaj përdorimit të varroas në përputhje me aksin e X-it. Në të djathtë horizontalisht është viti I parë, I dytë, I tretë, I katërt dhe po ta shikoni shifet se si rritet kurba për numrin e morrave që janë rezistent ndaj varroas nga viti I parë në vit të katërt. Fillohet me 25 dhe mbaron me mbi 50, mbi 70, mbi 80. Yes? And this is what we know. We all know that. Probably you know that as well, that as more as you use one chemical, then you have more resistance. So that's why we alternate. Prandaj, edhe neve siç e dim, duhet të kemi parasysh që sa më shumë ta përdorim një kimikat, aq më shumë do krijohet rezistencë nga varroat drejt atij kimikati. Për këtë arsye neve duhet I alternojmë. Now, what you see here on the left that says 2022, it's a very small study that we did, and now we are going to repeat. Several countries, parameters, flumethrin, cumafos. And we wanted to see if the varroa we have in our colonies is resistant to this amitraz, flumethrin, or cumafos. Në 2022 është nisur një studim mbi rezistencën e varroas ndaj amitrazës, flumetrinës dhe kumafosit. And this is my own results from my laboratory.
that my colonies don't show resistance to amitraz. No resistance, because we don't use amitraz. So no resistance to amitraz. That means that if we use amitraz, it's very effective. No resistance almost to Kumafos, because we use Kumafos once every 5 years for experiments. But we had resistance to flumethrin, never use flumethrin. So why our colonies have resistance, or our bees, Varroa has resistance to flumethrin? Okay, let me translate. Në parqet, këto janë matjet e mia personale dhe është vënë re që bletët Varroa në bletët të cilat unë kam marrë në studim nuk kanë rezistencë ndaj amitrazës, sepse neve nuk kemi përdorur amitrazë asnjëherë. Kanë një farë rezistencë ndaj kumafosit, edhe pse neve kemi përdorur rreth një herë në 5 vjet, dhe ajo që është e çuditshme në këto matjet që kanë dalë rezultatet e para është se bletët kanë një farë Varroa në këto bletë që janë marrë në studim kanë një farë rezistencë, dhe kjo është pikpyetja e çuditshme, edhe pse nuk është përdorur flumetrina gjatë një kohe të gjatë. Yes, doctor? And we think, maybe we are wrong, I don't know. We think that because we bought some colonies, we think that the wax had the flumethrin inside the wax, and now our Varroa has resistance to flumethrin. Dhe ne mendojmë se është një ide, është jo e vërtetuar, por mendojmë se në ato bletë që janë blerë, dylli ka pasur mbetje të flumetrinës dhe Varroa ka krijuar mbetje nga flumetrina duke pasur dyllin të atill, edhe pse ne nuk e kemi përdorur flumetrinën. Yes? So the biggest effect of using chemicals, synthetic chemicals, is the resistance. That we have increased resistance, and the chemicals are not effective anymore. Here on this one, I want you to see that if we have wax that is clean with not residues of amitraz, fluvalinate, perizine, then you have all of these are dealing about the mating health of the honeybees, of the queens, and how much, for example, this is average number of the sperm, how much the sperm is alive, and for how long it can stay alive. So the success of the queen mating is important, because drones and queens are reared in cells with wax which is contaminated. See, uncontaminated, clean wax, contaminated wax. So we have reduced ability. Okay. Pse është e rëndësishme ky efekt është sepse me përdorimin e pesticideve të ndryshme është gjetur se këto pesticide instalohen në dyllin e piteve dhe nëpërmjet dyllit të piteve që aty do të lind mbretëreshat e meshkujt, rritet jetëgjatësia e spermës në mungesë të pesticideve, insekticideve, miticideve, dhe po ashtu ulet jetëgjatësia e spermës së gjallë në ato ambiente, në ato dyll në të cilën është ndikuar nga një farë miticidi, nga një lloj preparati që është aplikuar në të. And why I'm saying that? Because some years ago, especially some years ago, but it's continuing, in the summer, we had people buying queens, and immediately they put them inside their colonies. The colonies change the queens. They buy again, and the colonies change the queens. And we think that it was because these queens had sperm, they were mated with drones reared in contaminated with kumafos. Një nga arsyet që neve e kemi parë këtë është se kur kemi vëzhguar në verën e kaluar vendosjen e mëmave, të cilat menjëherë sapo janë vendosur në zgjohje të tyre të reja, kanë filluar menjëherë
të ndrohen, të krijojnë çibukat e zëvendësimit paqësor, dhe një nga arsyet që e kanë krijuar, e kanë bërë këtë veprim është se mendohet që ato moma mund të jenë rritur në një ambient që ka pasur ndikim nga kumafosi. Okay. In these slides here, I don't want to stay long, but here you see that it says that fluvalinate, it has an effect on the time that the bees start flying. It's very important, the time that the bees start flying. If they start earlier in their life, that means that they live shorter. That means that they are not productive. That means that the colonies become weaker. Në këtë tabelën majtas, që janë këto shigjetat, është treguar në mënyrë vizuale ndikimi i përqendrimit të fluvalinatit në kohën e daljes së bletës në fluturim. Dhe koha e daljes së bletës në fluturim lidhet me faktin se nëse bleta do të dalë shpejt në fluturim, ajo do të vdes më shpejt dhe për këtë arsye do të bjerë numri i popullatës së kolonisë. Do të dalë më shpejt në mënyrë të sforcuar të fluturojë. Yes. Okay, maybe I will go a little bit. Sometimes we also check, the viruses, and we apply a chemical to control Varroa, but we don't kill the virus. And also, not only this, but bees became more susceptible, more, more sensitive to virus. And then the virus kills the bees, even if we treat the Varroa. Dhe neve përdorim kimikate për të vrarë varroan, por neve lëm pa trajtuar viruset dhe hera herës neve edhe pse e trajtojmë varroan, efektin e dëmit më të madh, efektin më të dëmshëm e kanë viruset që janë post ngarkesës së varroas, janë pasojat e ngarkesës së varroas. Now, this is another example. For example, when somebody has sugar levels up, how we call this when you have the sugar in human beings? Like diabetes. Diabetes. When you have diabetes, your metabolism, your enzymes in your metabolism, together with sugar, they go up and down. And in fact, it disturbs the whole of metabolism. And that's how you can break down. The same happens to the bees when you have Coumaphos, amitraz, taflovalinate, flumethrin, sometimes thymol as well. Do të marrim për analogji një rast ku doktoresha shpjegon se si organizmi i një individi, njeriut, në mënyrë të organizuar i rritet niveli i sheqerit kur ka tipin e diabetit të dytë. Dhe po në këtë mënyrë që organizohet edhe organizmi i bletës kur ndikohet nga amitraz, Coumaphos, taufluvalinat, flumetrin, por ndonjëherë edhe nga thymoli. Këto lloj preparatash arrin një ndikim që e çorientojnë bletën në regjimin e saj normal të punës. Of course, it's not the same, but it's just kind of, of an example, because we have different ways of testing this toxicity to bees, and this enzyme, which is called glutathione transferase, doesn't really matter the name. This is how it appears to control bees. And then if you use, for example, amitraz, look how much it changes. And that shows that the bees have a very big problem to be normal. So they cannot be productive. They are alive, but not productive. Si shembull do të merret matja e stresit oksidativ në këtë profilin e enzimës glutation së transferaz, në këtë enzimën glutation së transferaz, nuk është e nevojshme për të mbajtur mend si emër, por e rëndësishme është që të shikohet se në grafikun e parë, në atë që është kon-r, se sa ndikon ky lloj stresi në të cilët bleta është ndikuar nga përdorimi i këtyre lloj pesticideve të cilët kanë ndikuar në stresin e saj dhe bleta është e gjallë, por nuk është produktive.
Okay, now this is a little bit complicated, but let's make it simple. I want you to see that when we use amitraz and oxalic acid and formic acid, because amitraz is synthetic acaricide, oxalic acid is organic, and formic acid is organic, and we go to check what we find in the bees, we find them all later on. But the question is how much of the substances we find. Në këtë tabelë, në këtë skemën, do të tregohet se si është ndikimi i amitrazës, që është akaricid, i kombinuar me acidin oksalik dhe acidin formik, dhe në përfundim do të shikohet prezenca e të trejeve në varësi të aplikimit dhe në kushtet e përfundimit të saj. Yes? So here you see this is the oxalic acid. Here on the right, up on the right is the formic acid. Pastaj në të djathtë është acidi formik. And at the bottom is 3 different substances that they make amitraz. Amitraz, after a few days, it's not as amitraz. It is this substance, it's this substance, and this substance. It's metabolites, as we call them. Në të dy grafiqet e para është acidi oksalik dhe acidi formik, kurse në 3 grafiqet poshtë është amitraza e aplikuar në forma të ndryshme, në preparate të ndryshme, por amitraza në ditë të mëvonshme nuk është më amitraz, por është sorry, what was the word specifically? Metabolites. Po. Amitraza në ditët e mëvonshme nuk është më amitraz e thjesht, por është e metabolizuar. Yes? Because here, for example, it's control, no chemical. And then 20 days later, we find some oxalic acid. We also find oxalic acid on control bees. And 60 days later, again, we find similar amounts. Oxalic acid, it's normal in the colonies. It's natural. Po, në bletet e kontrollit, në të cilat nuk është aplikuar acid oksalik, neve gjejmë prezencë të acidit oksalik në një sasi të caktuar. Gjithashtu në ditën e 28 gjejmë prezencë të acidit oksalik në bletë të caktuara, po ashtu dhe në ditën e 58 gjejmë prezencë të acidit oksalik në bletët e marra për shqyrtim. Që thotë se acidi oksalik është një substancë normale që gjendet në bletë. Yeah. Okay. So when we use oxalic acid, it does not increase. That's what I'm going to say. You don't see any difference. But when you use formic acid, in the beginning, you see a little bit, it goes up. See here, it goes up, but then disappears. Dhe siç mund të shikojmë në tabelën e parë, përdorimi i acidit oksalik nuk është se jep ndonjë lloj ndryshimi në prezencën totale të acidit oksalik në zgjua, por në tabelën e dytë, nëse vihet e re, prezenca e acidit oksalik ndihet, por deri në një farë periudhë dhe më pas nuk ndihet më prezenca e acidit formik. Yes. So, and then when you use amitraz, you see nothing, the control has nothing, shouldn't have, because it's not natural. It shouldn't exist, and then it's increasing in the beginning, and then is adding up, is increasing more and more, never goes away. Dhe po të shohim tabelat poshtë që janë të përdorimit të amitrazës, do të vijë re që në fillim nuk ka amitraz, sepse bletët e kontrollit nuk kanë amitraz në formën e tyre natyrale, dhe pas aplikimit të amitrazës, preparati i amitrazës gjendet aty dhe më pas ende gjendet aty duke u shumuar si sasi. So it stays on the bees, it stays on the wax, it stays in the colonies, and that's why then you have more resistance. Qëndron te dylli dhe në këtë mënyrë varroa krijon rezistencë. Right, okay. So, this one will come back later. Okay, I'll come back later. So,
this is to show you that whatever we use inside the colony, it is very important because it can have some bad consequences, some bad effects that sometimes we don't really see them. Kjo që po diskutojmë neve është e rëndësishme sepse çfarëdo lloj gjëje që neve përdorim në blet është e rëndësishme sepse neve edhe pse nuk mund të shikojmë e dim që është aty dhe do ta marrim mbrapsht. Yes. And what we think that it's the best solution first before we do anything is first to monitor Varroa, to know how much Varroa we have. Before we put any chemical, do anything, we need to know how much Varroa we have, because if we don't have a lot of Varroa, we might go and use the chemical later. So less times during the year. Dhe gjëja e parë më e rëndësishme për të bërë në menaxhimin e bletëve është monitorimi i Varroas, sepse duke monitoruar nivelin e Varroas, neve në bazë të vlerësimit të sasisë së tyre do të përcaktojmë përdorimin e X substance, por duke qenë se monitorimi i Varroas mund të na japë një ngarkesë më të ulët, përdorimi i X substance të caktuar do të jetë më i rrallë. Prandaj fillon loja që nga monitorimi i Varroas. Yes, doctor. Here you see a method of when we are using alcohol, we take some bees from a few colonies, not every colony, but here, one here, after 10 colonies, another one. We take a big number of bees, maybe 200 to 300. We wash them with alcohol and water, and then we count them. So we know how much Varroa we have. Në këtë fotografi është shfaqur mënyra e testimit nëpërmjet aplikimit të alkoolit. Kampionat merren nga zgjoje të ndryshme në mënyrë sporadike, merren 200 deri në 300 blet dhe numërohet ngarkesa e Varroas për atë sasi të bletës që është marrë në monitorim. And in these pictures here, you see the method how we can measure this with sugar, icing sugar, you know, the powder sugar. Yes, of course. Dhe në këtë fotografi të radhës, këtu shikohet hap pas hapi mënyra e testimit të ngarkesës së Varroas nëpërmjet testimit me pudrën e sheqerit. Exactly. And I don't know if somebody collaborates with us from your country, but we have maybe no, because we have a lot of countries. We have something about 1,250 colonies now that we take samples quite often, and we just finished this experiment. The last 2 years we were doing it all over the world to monitor the Varroa infestation and know when it's better to do treatment. Nuk e dim se sa pjesëtar që po na ndjekin këtu bëjmë pjesë tek organizata e Kolosit që deklarojnë humbjet e tyre edhe në mënyrë të drejtë për drejtë ndikojnë në matjen e testimeve të Varroas për të kuptuar se si do të jetë zhvillimi, si është edhe si do të jetë zhvillimi në ato vende. Aktualisht janë 1250 zgjohje që po monitorohen në 5 kontinente nga 18 shtete pjesëmarrës që individët janë të lirë të paraqisin të dhënat e tyre në organizatën Kolos. Yes, exactly. Yes. This is in Kolos, and I started this together with 2 scientists from Croatia. Croatia ka filluar bashkë me 2 shkencëtar nga Kroacia. Okay. Now I want now to go into more details about what we are using in the methods. So first we need to know how Varroa feeds. I mean, why Varroa is doing so much damage to the bees. Tani do të hyjmë çik në mënyrë më të thellë, më të ndërlikuar dhe ajo që neve do mundohemi të kuptojmë është se si ushqehet Varroa, që realisht neve na krijon këto probleme, këto pasojë që neve kemi. Because many years ago we believed that Varroa eats sucks the hemolymph of the bees and feeds from the hemolymph. But now there is a new evidence that says that Varroa, this guy here from the States, United States, he found that Varroa does not really feed on the hemolymph, on the blood of the bees, but on fat body. Atëherë, deri para pak vitesh,
është marrë e mirë qënë se varroa ushqen nëpërmjet gjakut, hemolimfës së bletës. Mirë, po ka dalë doktor Samuel Ramsey nga Amerika, i cili e ka vërtetuar që varroa ushqehet me indin dhjamor, atë vitelinën e bletës. I think that it's both methods because with the hemolymph, varroa gets very easily substances. And then, of course, with the fat body, it's very important because the fat body is the tissue for the bees of the immunity, resistance to diseases. Unë mendoj se është kombinimi të dyjave, edhe nëpërmjet thithjes së hemolimfës, po ashtu edhe nëpërmjet konsumit të vitelinës, të indit dhjamor. Okay? And if, for example, the varroa destroys the fat body, then the bees that they go to winter, overwinter, the wintering bees do not have enough fat body and they don't live long. So it is important to know what varroa destroys in order to know when we should do the treatment, before or after winter. Dhe duke ditur se si ushqehet varroa, neve kuptojmë se kur duhet të trajtojmë, para apo pas, sepse nëse varroa konsumon indin dhjamor, neve nuk duhet të trajtojmë sepse ato do të jenë shumë të dobta për të hyrë dhe për të dalë nga dimri. Okay, we will come back to this and we will discuss this. So what you see here, there are so many different ways that we treat varroa. With formic acid, with substances that we put to evaporate, with strips. This Varomed and Hive Clean, for example, that they have both oxalic and formic acid. This is something that was very good and very new, but it's not really free in the market. It's the hop tree, hop guard. What was that? This is the hop guard. Yes, this is the hop guard. This is the oxalic acid trickling. This is the strips. This is the sublimation, evaporation. In fact, it's not exactly sublimation. So anyway, we will talk a little bit about all of them. Just a little bit. Në këtë foto kemi disa mënyra të aplikimit të trajtimeve të ndryshme me acid oksalik, acid formik etj, mënyrat me lecka, me shirita, me avullim, me sublimim etj. Edhe do mundohet doktoresha që të flasin nga pak përciptas për secilën nga mënyrat. Yes, doctor? I have something here that is disturbing. Okay, so I start with the icing sugar. We believe that only sugar, powder sugar, if you put every week on the colonies on top of the frames, at the end you have very little varroa. Do filloj me mënyrën e parë duke përdorur sheqerin pudër, dhe doktoresha thotë që nëse përdoret çdo javë sheqeri pudër, në përfundim të ciklit do të ketë një ngarkesë të moderuar të varroas. Because varroa, with the powder sugar, varroa cannot stick to the body of the bee and falls down. But you need to do it very often, with twice a month, every second week. You still are good, but you need to have bottom boards that they have holes. So varroa can go out, can go to the earth. Antivaro të ndryt. Okay. Dhe po të shikohet në kurbat e paraqitura, është kurba parë jeshile që është pa trajtim fare, shikon kurbën se si rritet në mënyrë proporcionale e rritjes së varroas. Pastaj ajo me ngjyrë roz është kur aplikimi bëhet në mënyrë mujore, çdo muaj, periudha është një mujore. Me ngjyrë të kuqe bëhet 2 herë në muaj. Dhe me ngjyrë të blu është ajo që bëhet javë për javë. Por problemi është që duhet bërë sa më shpesh, dhe më mirë është të jetë javë për javë. Okay? Because if you don't do anything, look how varroa is increasing, right? But if you do this very often, you really have very low varroa. But you have to do it every week or every second week, which is the red one. And because we don't really do it every so often, so this is very cheap way and easy way, but
it needs a lot of work. Dhe kjo mënyrë kërkon disiplinë të rregullt për të bërë trajtimin. Mirë është që të bëhet çdo javë, po pa ndërprerje çdo javë, ose maksimumi çdo 2 javë, po pa ndërprerje çdo 2 javë. Dhe aplikimi i kësaj mënyre nuk do ta lejojë varroën që të arrijë atë nivelin kritik që neve të na shkaktojë probleme. Okay? Now, in May, when the colonies are increasing a lot and we have a lot of brood and drone broods, you are rearing drones, if you removed one frame of drones of each colony, you remove 40% of varroa. Në maj, në qoftë se neve heqim pjellën mashkullore, hiqet rreth 40%, 40 or 14? 40, 40. 40, okay. Në maj, në qoftë se hiqet pjellja mashkullore në blet, hiqet rreth 40% e varroas në zgjua. Okay? But that means that you need to have for every colony one drone comb. Yes. Por kjo do të thotë që në çdo koloni duhet SSB që të ketë një korniz me pjellë mashkullore. SSB në mënyrë taksative. Exactly. But because people do not have, sometimes they use these small ones, not the full, the half. Po për shkak se njerëzit nuk i kanë kornizat e mëdha, përdorin këto gjysmë kornizat. And if they have one in each colony at the bottom, the bees will do that one and then they cut it. They cut it once, they cut it twice, maybe even 3 times. Dhe zakonisht heqin pjesën që ndërton kolonia poshtë dhe presin herën e parë, herën e dytë, herën e tretë, po njësoj. Because this is drone brood and varroa goes into the drone brood, prefers the drone brood, that's why. Këto janë pjellë mashkullore, dhe varroa futet tek pjellë mashkullore. Ajo e preferon pjellën mashkullore. So at least in my country we have this one that's called diopharm, which is it is from plants, from Oregon and some others. You know, Hive Clean and Environment, that they have some oxalic acid and some formic acid, and then this one, which is the HopGuard that we were talking before. So all of them, they are organic. Ka disa preparate që hyn tek preparatet organike të trajtimit të varroas, siç është Diofarmi, Hive Clean, Varromed, apo dhe HopGuardi që ende nuk është futur në treg zyrtarisht plotësisht. In my opinion, because I tried them all, this one, the HopGuard, was very effective. But as I said, it's not free in the market. Përdorimi i HopGuardit është shumë efektiv, por siç e thash edhe më parë, nuk është bërë plotësisht komercial që të dalë tamam në treg ende. This one, Diofarm, was not very effective. Diofarmi nuk ka qenë shumë efektiv. And these two, they were doing some work, okay, but they could not really kill varroa a lot, and they are expensive. Dhe Hive Clean dhe Varromedi e bënin një farë pune, por nuk është se bënin një punë kushtëdit qa, përveç faktit që ishin të shtrenjtë. Now, if we want to talk about the formic acid, I'm showing here something that we started a couple of years ago. We put formic acid on this towel. We cover it with plastic on top, and it was only 65%, 3 to 40 ml. Then it was very effective, 67% or something. But when we increase and we put more, 60 ml of formic acid, it was too much, and we had some queens lost. Kemi eksperimentuar me përdorimin e acidit formik disa vite më përpara, në të cilën e kemi vendosur në një sfëngjera, peshqira, një gjë e këtillë, domethënë që e ka thithur acidin formik dhe i është vendosur një plastike, një mburoj sipër. Acidi formik ka qenë sasia 30 deri në 40 ml në formën e tij të shpërbërë për 65%-sh dhe ka pasur rezultate të mira, rreth 75% të vrasjes së varroas. Mirë, po kur shtuam rreth 40% të sasisë së acidit formik, po 65%,
u vure në disa raste që mëmat vdiqen në ato zgjohje dhe të cilat u aplikua. Now we are doing lots of experiments of formic acid with different ways, different concentrations. Tash jemi duke bërë disa Yes. testime të tjera të përdorimit të acidit formik në raporte të ndryshme me përqendrime të ndryshme. It's very difficult to work with formic acid because when you increase the concentration, you can kill the queens. Është vështirë përdorimi I acidit formik sepse me rritjen e përqendrimit vritet mbretëresha. If the concentration is low, then you have the frame, but then you kill Varroa on the 2/3 of the frame, but not at the bottom. Varroa inside the cells, you can kill them because we check. Me përdorimin e acidit formik në përqendrim të ulët është vënë re vrasja e varroas në pjelljen e vulosur. Okay? But I think that formic acid has a lot of potential, so maybe another time if we talk, I can teach. It is very important because it is the only acid that kills Varroa inside the cells. And we show that because we open the cells and we measure. Është I rëndësishëm përdorimi I acidit formik, por duhet pasur shumë kujdes sepse është I vetmi acid që e vret varroa në pjelljen e vulosur dhe kjo është e vërtetuar sepse neve kemi hapur pjelljen e vulosur dhe kemi konstatuar varroa në vdekur. Vrarë. Babis. Sorry. Okay, so now if we are talking about the oxalic acids, we have different ways. Probably you know also. When we started with oxalic acid in 2000, I can't remember, 2014, 7, I can't remember. It was with this one. It was what we call, sorry, it's in Greek. It's the sublimation. It is the dribble method. It is with this, the trickling, the trickling method. Yes. But now we also use the Varrox, which is the sublimation. We also use strips, and we also use this, which is the like a fogger. Sublimation. It's also kind of a sublimation, that one, but it's different way than this. It's fogger. This is the fogger, yes. Okay. Kemi edhe përdorimin e acidit oxalic në mënyra të ndryshme, me pika, me avullim, me shirita apo dhe me mjegull. Kjo me avullimet e me mjegull nuk e kuptoj se kush është fort ndryshim. I think the difference between those of the second and the fourth picture is the method of burning the oxalic acid. Yes. In here you burn oxalic acid alone, and here you dilute it with alcohol. Yes. Ndryshimi është se në këtë që është me bombël, digjet vetëm acid oxalik, kurse në atë tjetrën e shpërbën edhe me alkohol. So, I'll take them one by one and I will tell you a few things about them. So, let me see, what is this one? This is, okay. This is strips, oxalic plus formic strips, the trickling and the control. That's in the brood in the summer of 2018. What we wanted to show here is that, for example, when you make strips only with oxalic acid, then you have some damage in the brood. But if you make, this one is oxalic acid plus formic acid in the strips, then you have less problems in the brood. And if you use trickling, even if you do it twice during the summer with a more diluted concentration, you have no problems at all. Okay, është testuar në pjelljen e verës së 2018-s në kolonën në shtyllën e parë. Kjo me boqille është përdorur vetëm shërita me acid oxalik, ku është vënë re një farë dëmtimi I pjelljes
Në këtë blun është përdorur acid formik dhe acid oxalic me shirita dhe është më pak dëmtimi I pjelljes, ka rezultat më të mirë. Në të tretën është përdorur vetëm me pika 2 herë gjatë periudhës së trajtimit edhe nuk është se ka ndonjë dëm të pjelljes. Okay? And we test the strips and the trickling many times, and we are absolutely sure that trickling is the most safe method and very accurate as well. Mënyrat e aplikuara, kjo me pika është mënyra më e sigurt për aplikim. Okay? The same here later when it was spring, and you can see that this is the initial brood and then how more they increase. So always trickling, it's better, it's safer. Why? Because in strips, you have almost 6 times more oxalic acid. Po ashtu në pranverën e 2019-s është matur niveli I pjelljes dhe është vënë re që mënyra më e mirë është e aplikuar e përdorimit të acidit oksalik është me pika, sepse shiritat krijojnë një farë dëmi për shkak të ngarkesës më të lartë të acidit formik të mbartur në mjedisin ku aplikohen. Okay? And that's why we recommend if you want to use the strips, you need to make them with formic acid plus oxalic acid, and second, never use them in spring. Never use them early summer. You can use them later in the summer, at the end of the summer when you don't have a lot of broods. So the damage is very small and they can be very effective as well. Prandaj është sugjerueshme nga ana jon që përdorimi I shirita me acid oksalik apo me acid formik të bëhet pas verës dhe jo në pranverën e hershme, në pranverë apo në fillimin e verës në mënyrë që të mos krijohet dëm në pjelljen e vulozur. Now, I want you to think about what we usually do. In our countries, in Albania, in Greece, and many years ago, also in Italy, they do the same. We do the main treatment against Varroa when we have no brood and it's winter, right? Siç bëhet në vendet tona zakonisht, në Itali, në Greqi, në Shqipëri, neve trajtimi kryesor të Varroas e bëjmë në dimër kur nuk kemi pjellje të vulosur. And then when here it's about June, July, after May, when we see that already Varroa is increasing because the red line is Varroa, when we see Varroa is increasing, sometimes we do something here. Most of the time we do the treatment here, in this area. Dhe në verë, në këtë periudhë në verës, neve bëjmë trajtim kur shohim që ka ngarkesë. Okay? What is the problem? The problem is when we do treatment against Varroa and we have no brood, we are very effective, yes, because Varroa is on the body of the bees, we don't have brood, that's good, but these bees, they cannot live long because they are already winter bees, and they are winter bees and their fat body, it's already destroyed from Varroa because these bees were born in October, November. Dhe cili është problemi? Problemi është se neve e bëjmë efektiv trajtimin, por puna është se kur e bëjmë efektiv trajtimin neve, kur ka pjellje të hapur, që nuk ka më të vulosur, neve e vrasim Varroën, po edhe pse e vrasim Varroën, neve e kemi blet të dobta në dimër, sepse bletët janë rritur në tetor, bletët që kanë hyrë në dimër janë rritur në tetor dhe kësaj ka nivel të ulët të indit diamor, të vitelinës. Okay? Yeah, and then if we go in June or July to treat Varroa,
Dhe pastaj kur shkojmë qeshor në korrik për të trajtuar varroan, at that stage, Varroa has already transferred the viruses. në atë fazë varroa e ka transferuar viruset të bleta. And we kill the Varroa, but we don't kill the viruses, and then the viruses kill the colonies. Dhe ne vrasim varroan, por nuk I kemi vrarë viruset dhe në këtë mënyrë pasi nuk vrasim viruset, viruset do ta vrasin bletën pastaj. So we think that maybe if it's possible, it's better to start doing something in May, like for example, the mechanical methods, like the removal of the like the removal of the brood, for example, the drone brood, the removal of the drone brood. Okay. Or maybe one time trickling with diluted concentration, just to help them. And then when we go at the end of the summer, it depends. I mean, here I put it in September because we want to have the best treatment before the wintering bees. And here we should kill Varroa a lot. Dhe pastaj mund të bëjmë edhe një ndërhyrje në fillim të shtatorit, në mënyrë që të kemi trajtimin më të mirë për bletën që të hyjë në dimër. But sometimes, or most of the time, at this period we have brood, and then we need to. Shumicën e kohës në këtë periudhë neve kemi pjellje. And in this case, we need to eliminate the brood. Dhe në këtë rast neve na duhet ta eliminojmë pjelljen. And that's how people think, scientists thought about the brood interruption method. Maybe you hear about that before, I don't know. Did you hear about that before? So what we do, is to put the... Sorry? We already practice this, but has advantages and disadvantages. Yes, I'm sure. So what we thought is that together with closing the queen in here for maybe 21 days or 18 days or about that. Okay. Then at the end you have no brood and you can kill all Varroa. Okay. Also at the same time you can increase your honey production. These are the results of the last experiment we did with also North Macedonia, Croatia, and some other countries. And it was different times of 21 days, 17 days, or 25 days that the queen was closed. Okay. And I mean, after we treat with oxalic acid, we were very effective because we didn't have any brood. So Varroa was very low. Dhe këto janë rezultatet e disa testimeve që kemi bërë në Greqi, në Maqedoninë e Veriut apo edhe në Kroaci, dhe rezultatet kanë qenë shumë të mira me bllokimin e mëmës pasi kemi aplikuar trajtimin me acid oksalik me pika. Në prani të pjelljes së hapur, pa pjellje të vulosur fare. Yeah, but when we measure the honey production, we didn't have the results that we thought. You see, there is no difference between the days, 17 days, 21 days, 25 days. We didn't have differences, a lot of differences. So we didn't show that when you close the queen and the bees do not really have brood, they invest on honey production. We didn't show this on the experiment. Por nuk e vërtetuam në eksperiment që me bllokimin e mëmës të kemi më shumë mjaltë. Nuk arritëm ta vërtetonim një gjë të tillë. But there are people in Greece also, they told me, it is a friend in Limnos Island, that specific times of the year when he's doing it, he has double amounts of honey because he closes the queens in the cages. Por ka shumë raste në Greqi në të cilën më raportojnë dyfishim të produktit të mjaltit kur ndalojnë pjelljen. Por neve nuk e kemi vërtetuar në këtë eksperimentin tonë. Yeah, so we think that you can have two things at the same time.
more honey and bees with not brood, so you can kill Varroa after you harvest the honey, if you do it in the proper time of the year, because you have to do it when it's your main flow, not anytime. Kjo ka avantazh vetë sepse mund të merret produkt më shumë në mjalt, por puna është se duhet të bëhet në një periudhë të caktuar kur vjen kullota kryesore. Okay. Now I would like to talk a little bit about sublimation, because what you see here is the results of somebody, Jack Cameron from the States. And he showed that, for example, if you use 4 grams, you can have, it's very effective, but you might have some problems with the brood, with the bees, maybe nothing with brood. So, in fact, everything is okay. Këtu kemi rezultatet e një eksperimenti që ka bërë Dr. Cameron Jack i Floridës për përdorimin e acidit oxalic me sublimim në sasi të ndryshme, 1 gram, 2 gram dhe 4 gram për 3 javë. Dhe ka arritur në përfundimin që edhe me 4 gram bëhet mirë trajtimi me pak efektet anësore. Okay? And here is 1 week, 2 weeks, 3 weeks. But people in my country, they took these results and they started using with 3 or 4 grams every 4 days. Not a week, every 4 days. So at the end, they do 24 days, they do 6 times. And it's too much. Dhe çfarë bën njerëzit këtu në vendin tim? Ato fillun me duke aplikuar trajtimin me sublimim me 4 gram çdo 4 ditë. Dhe bën 6 herë rresh për 24 ditë. Okay. These are some of the results that they show. Kjo është e gabuar. Okay. These are some of the results that they show the efficiency or efficacy of the different treatments. For example, you have amitraz or apitraz, which is the tapes with apitraz, and the efficacy is at the end 22%. Okay, in our apiary, because we don't really use amitraz. Sublimation with 4 or 6 times, I can't remember now, it was only 53%. Dhe në këtë tabel duket qartë që nëpërmjet sublimimit me 4 apo 6 herë, nuk e mbaj mend mirë, thotë që rezultati me 4 gram në momentet e aplikimit të kësaj ka qenë rreth 53% në efikasitet. Here that says towels, it is the formic acid, and the formic acid was 87%, but we lost a few colonies, only a few. Then we use me peshira me lecka kishte effekt rreth 87%. Then we use the towels inside the bottle, again with formic acid, and we had no problems with the queens, but lower efficacy. Pastaj përdorëm peshirat në shishe, nuk kishin probleme me mamat, por kishin probleme vetëm me eficiencën. And the last parts here, 300 grams and 500 grams, they are the oxalic acid diluted in alcohol and with a fogger, and the efficacy was very low. Dhe me avulluesin efikasiteti prap ishte I ulët. Now, this is sublimation when we burn the oxalic acid, and now they do it in different ways, in 230 degrees or 270 degrees. And this is the dead bees. When we use... Këtu tregohet numri I bletëve të vdekura me sublimim kur I bëjmë 230 gradë dhe me sublimim kur I bëjmë 270 gradë. And see, we have with only 3 applications, after 1, 2, and 3, so after 12 days, we had a lot of dead bees. But we also had... Kemi shumë bletë të vdekura. But we also had some bees in control at that period, which we don't really know what, but not with the fogger.
Po kemi edhe bletë të vdekura të bletët e kontrollit, po nuk e kuptojmë pse, po jo me fogërin, me këta avulluesin. And because we also had in the control bees, I mean, in the colonies where we didn't do anything, we thought, okay, maybe they would die anyway, maybe something else was the reason, and 3 applications are safe. That's what we thought. Po me që kishim bletë të vdekura edhe të bletët e kontrollit, ne menduam se hajde mos se kjo do të jetë një gjë normale vdekja e saj edhe nuk e vram menjen në fort. But then after the 6 applications, por pastaj pas 6 aplikimesh, when the temperature was in 230, kur temperatura ishte 230 gradë, just very few bees, but then if the temperature rises in 270, you double. Rritet temperatura në 270 gradë, rritet numri I bletëve të vdekura. Yeah, you double the bees, but again, maybe it was not that problem. Still, there is. Problemi. Gjithsesi nuk e dim. But there is another problem more important. So the dead bees is not a problem. There is another problem more important. Edhe nuk është problemi ke bletët e vdekura. And this problem is, what's the time? And this problem is the dead brood. Dhe ky problem është vdekja e pjelljes. You always have some brood dead. Gjithmonë do kesh pa pjellje të vdekur të vulosur. But here is sublimation, 230 degrees or 270 degrees. And this is the percentage. 230 me 270 gradë. And this is 10% of the brood is dead. Dhe me sublimim 230 gradë, 10% e pjelljes është e vdekur. After three times in 12 days. If you go to 6 times, 24 days, you go, your brood is 50%, almost 60% of your brood is dead. 40% or 60%? Well, with 270 degrees, it's almost 60%, and you have 14, 230 Dhe pas 24 ditësh, kur bëjmë aplikimin me sublimim 4 deri në 6 herë, pas 24 ditësh me temperaturë 230 gradë kemi 41% të pjelljes së vdekur dhe me 270 gradë kemi 57.5% të pjelljes së vdekur. At the end, you have a lot of dead brood. Dhe në përfundim kemi shumë pjellje të vdekur. You also have some in the control, but still the difference is very big. Por kemi edhe bletë të vdekura të kontrollit, po prapsi diferenca është shumë e madhe. Yeah. That means that sublimation, especially after the 3rd or the 4th time, is creating a lot of problems in the brood. The brood is dead. Pas herës së 3-të dhe të 4-të është duke krijuar një lloj problemi tek pjellja. And the queen, of course, if the queen is okay, she will lay again, but you make the queen tired. Por nuk është problemi ke mbretëreshës, se nuk I shkakton, po puna është se duke e vrarë këtë pjellje që ajo e ka xha konsumuar herën e parë, ti e lodh mbretëreshën më shumë se ç'duhet. And I said all these things why? Can you repeat it? Because we have oxalic acid is really very good. Yes, sorry. I'm saying that I said all this because oxalic acid is an organic acid, right? Still, it says that my internet is not very stable. So I don't know, maybe. No problem. I will close the video. It will be better. So because oxalic acid is organic acid, but still, if we don't use it sensibly, we might have problems. Atëherë, acidi oxalik është shumë I mirë, por nëse neve nuk e përdorim në mënyrë të ndërgjegjshme, neve mund të kemi probleme me përdorimin e tij. All right. So, I will stop talking about Varroa here, and I will say a few things about Nosema. Atëherë, me këtë do ta mbyllim së foluri për Varroan dhe do të vazhdojmë të flasim për Nosemën. At least in my country, we experience Varroa and Nosema as the most important diseases. Të paktën në vendin tim, unë e gjej Nosemën dhe Varroan si sëmundjet më të rëndësishme për të marrë me ta.
And Nosema starting being a very big problem when we discovered that we had Nosema serrana and not only Nosema apis. Dhe Nosema u bë problem shumë I madh I rëndësishëm kur neve kuptuam, zbuluam që kishim Nosema serrane përveç asaj apis. And Nosema serrana is more difficult to deal with because it's increasing more rapidly. Dhe Nosema serrana është më e vështirë sepse rritet më shpejt. Does not give you symptoms, so you don't have spots on the colonies or on your cars. Simptoma ose pika, ato feçet, ato. Exactly. Simptomat e zakonshme të asaj. But you realize this when you have depopulation. So the population in your colonies is very low, and suddenly you don't really know why this happened. Por ti e kupton vetëm kur shpopullohet kolonia dhe ti nuk e kupton sepse ndodh një gjë e tillë. Por vetëm atëherë në atë pikën kritike kur kolonia fillon e ulet në sasi, fillon edhe në pikë pyetje se çfarë po ndikon një gjë të tillë. When we had only Nosema apis, we knew that immediately you have spots, then you had about maybe 8 million spores per bee, and you had to give antibiotics. Kur detektojmë apis dhe vëmë re kështu pika feçe nga këto jashtëqitjet, ka rreth pak a shumë ka rreth 8 milion spore për atë dhe ne fillojmë japim antibiotik. Now antibiotics are not allowed, first of all. Por antibiotiket në radhë parë nuk lejohen për të përdorur. Second, the antibiotics don't kill the spores. And third, Nosema serrana, if you have 2 million spores now, in 2 months, they become 8 million spores and your colony is already dead. Por nuk lejohet me përdor antibiotikët dhe me Nosema serranën, nëse ke 2 milion spore, për 2 muaj ti do kesh 8 milion spore dhe kur arrin niveli I ngarkesës 8 milion spore, kolonia ka ikë për lesh. So we have a very big problem of what to do with Nosema, and we tried for the last here what you see is that when we had Nosema apis in 1999, you could see sometimes only after the winter or just before the winter. Në matjet që kanë në regjistrat në ato rreth vitet 99 ka pasur Nosema apis pak në mars apo diku nga nëntori, nga dhjetori. But now with Nosema serrana, you see all the time of the year. Ti e ke gjithmonë prezente Nosema. For both, because we have both, we don't have only one. We don't have only Nosema serrana. Because we have both, it is really difficult to deal with this. And we try many things for more than 10 years now. From 2007, when we found Nosema serrana, we try many things, but most of them, they are not effective. Që kur e kemi kuptuar që kemi prani prezencë të Nosema serrana, ne kemi bërë shumë lloj eksperimentesh, por nuk është se ka qenë ndonjëra efektive plotësisht. We use more than 10 different or 12 different substances. But kemi përdorur shumë preparate të ndryshme. Mbi 10-12. Yeah, we used Fitavit Gold, Fitavit Vitafid Gold, Vitafid Green, Protofil. Kemi përdorur Vitafid, Protofil. Other kinds of vitamins, Melissa something. You cannot imagine how many. We use many. The only also this Diofarm, which is a Greek product, we tested against Nosema.
and it was not effective. It says it's effective, it was not effective. Dhe nuk është se ishte shumë efektiv, pavarësisht se thoshte se është efektiv. Nosevit, we also test Nosevit and Protofil, and not very good results. Edhe Nozevitin dhe Protofilin e kemi përdorur dhe nuk kishin shumë rezultate të mira. Okay, I will talk to you about this. This is called Hive Alive. With this, we had quite good results. We were happy. With this, it's Hive Alive. It comes from a company in Ireland. With sea algae. Yes, it's with sea algae. And sea algae is used, it's different substances from sea algae, which is polysaccharides, and is used also as a feed to other animals, and they are very effective. And what we saw is that if you... përdorimin e Hive Alive shumë efektiv, se ai është në bazë alkashdeti dhe ajo që neve kemi parë është se yes. And we saw that after 1 year and a half, in the second year, we managed to, because we were feeding autumn and spring, and again autumn and spring, not much, only for 2 weeks. But we saw that we could also increase the population and decrease, here you see, the decrease of the Nosema. We did not kill Nosema spores completely, but we decreased them. Me përdorimin e Hive Alive nuk është se I vram sporët e Nosemës komplet, por I ulëm ato. I ulëm ato me përdorimin e kësaj. Yeah. Or we didn't allow them në pranverë dhe në vjeshtë. Yeah. Or we didn't allow them to increase. Ose më saktë nuk I lejuam që të rriteshin. Now, last year, 2 years ago, we also used something, let me think about it, because I didn't have a slide. I didn't have time to prepare the slide. It was Viucid. What is this? Viucid is, it's different. It has the same name also for against the viruses and the bacteria, for human beings, for other animals, for plants, for many things. But this is Viucid apis, which is specially for bees, and it helped a little. Është një produkt Viucid për blet, edhe ky rezultoi që të kishte një farë efekti. Okay. But we think that the most important for bees against Nosema is the clean water. Por ajo që kemi kuptuar neve se për të luftuar Nosemën më së miri është përdorimi I ujit të pastër. Because if you have Nosema and you feed your colonies even with simple syrup, you stimulate the queen to lay more eggs and to increase the population, right? Sepse nëse ke Nozemë edhe ti e stimulon bletën me shërbet të thjeshtë, ajo do pjelli dhe ti do rrisësh atë ngarkesën e Nozemës. Apo? Because bees that they have Nosema, they die early and they die outside of the colony. So that's why the population of the colony went down. And if you stimulate the queen, then you make the queen lay more eggs, and this way you have more population. Sepse kur kemi Nozem, bletet e vjetra do të ngorden jashtë kosherës dhe duke u ushqyer, duke u stimuluar me shërbet të thjeshtë, neve do të rrisim sasinë e pjelljes së mëmës brenda kosherës dhe në këtë mënyrë neve nuk e kuptojmë ndryshimin e raportit. And you can help the colonies, but at the end, if, for example, you allow your colonies to go and get water, collect water from any source, I don't know when, from a river or from a small pond, lake, then in this case, if your neighbor has Nosema, bees with Nosema, they will die inside the water. Atëherë nëse neve do t'i lejmë
bletët të gjejnë burimet e tyre të ujit në mënyrë të rastësishme, natyrshme, siç ato e bëjnë zakonisht, dhe komshiu jot ka nozem dhe bletët e tij do të vdesin nga nozema dhe do të vdesin ke pellgu i ujit apo atje, ato sporet do të përhapen dhe okay? And if your bees die inside the water, then the spores that they have in the body, they get into the water, and healthy bees collect these spores. They take it home and they eat it as well. Bletët e shëndosha që do kullosin, do e marrin ujin dhe me këtë rast do marrin edhe sporet e nozemës me ujin dhe nga bletët e shëndosha do shkojnë të ushqejnë bletët e tjera dhe në këtë mënyrë ndihmohet në përhapjen e sporeve të nozemës. And maybe this is not the only way to spread Nosema, but is one, I think, major way. And that is why... Kjo nuk është mënyra e vetme e përhapjes së nozemës, por unë mendoj se kjo është një nga format më të rëndësishme, më të forta. And that is why we recommend the system that they use also in Croatia. That the bees... neve rekomandojmë sistemin që përdoren në Kroaci. The bees should get the water only like this one, only with the proboscis. So they suck the water. Here they touch the water. Here they suck the water of this towel, but they cannot die inside the water. Për këtë arsye ne rekomandojmë këtë mënyrë që përdoret më së shumti në Kroaci dhe po ta shihni me vëmendje bletët e thithin ujin. Dhe duke qenë se është shumë ngushtë aty nuk mund të vdesin aty dhe të bien, por rrin ke cepat dhe ujin e thithin dhe në këtë mënyrë neve parandalojmë një përhapje të kësaj gjëse. And if you have, for example, an open pot with a lot of water and the bees take from there, if they're sick, they also leave their feces, their dirt in there, and there is a lot of spores. Një vend të hapur për të kullotur, për të pirë ujin ujore, siç kemi ne zakonisht, ato do të lënë edhe fetçet e tyre aty dhe nëpërmjet këtyre do të përhapen sporet e nozemës e ende në parkun tonë. What we have to do is to have water close to us. This is one way that we make it simple for us ourselves. You know, with this, like in the toilets, you use the bucket and then the bees take the water outside because you have a hole down here and the water comes out of the bucket. And it's always water, there is always fresh water, and it's always little by little, and the bees take it and they never get spores from this water. Prandaj duhen parë këto mënyrat ku bletët ta marrin ujin nga pak në mënyrë që të mos ngorden aty brenda dhe të lënë fetçet e tyre apo papastërtitë e tyre për të ndikuar në përhapjen e sporeve të nozemës. Because even if you use the best chemical to kill Nosema and your neighbor has Nosema, you will get it again and again and again, and at the end you don't do anything. Nëse ti përdor kimikatat më të mira për të vrarë nozemën, komshiu jot ka nozem, bletët e tuaja do shkojnë aty ku shkojnë bletët e komshiut dhe në këtë mënyrë edhe pse ti trajton prapsi do ngelesh pa trajtuar. Okay, so I will finish with 3 slides that says what? That we are doing a study, because this is for general education, that we are doing a study all over Europe, and what we found in this study for pesticides, in general pesticides and acaricides, is that 40% of the substances that they are used and we can find in our products, honey, pollen, whatever, it is illegal. Sorry, repeat again, 40%? 40% of the substances that we find in on bees and honey and pollen is illegal, is not approved, is not authorized. Në këtë studimin që është bërë në shembujt e marrë në kampionet në Greqi është gjetur se 40% e preparatave të përdorur janë të paligjshme, nuk janë të miratura për përdorim. And this is not good. The European Union does not like it. Nobody likes it. We have really to be very careful. Here are the substances that we found. Doesn't matter how they are called, but the higher quantities are from acaricides.
tafluvalinat, janë prej akaricideve. Taufluvalinat, kumafos. Exactly. So we have to be very careful of what we are doing. We are also in this. Okay. So also in this colors group, we are preparing a book, a simple book about everything about Varroa. Prandaj në këtë task force në Varroas së Koloshit, neve jemi duke punuar për të ndërtuar, për të bërë një libër mbi mënyrën e thjeshtë të menaxhimit të Varroas. And this will be a book written for beekeepers in simple way to explain everything in order to help. Për bletëritësit, ku do të jetë një libër I përshkruar në mënyrë të thjeshtë se si të menaxhohet Varroa. And I would like to thank you for your attention and for the invitation, and say only the last thing, that we have to be very, very careful of what we are using inside our colonies, because the bee products are important for the bees themselves, so they have to be clean, but also for humans, because we eat them, it's food for us, superfood, but also we use them for cosmetics and medicine. The honey, the propolis, the royal jelly, the wax, everything. So they have to be absolutely clean. Duke ju falenderuar për vëmendjen, doja t'ju tërhiqja vëmendjen në fakt për kujdesin e shtuar që duhet u shtroni ndaj përdërimit të produkteve në bletë, për shkak se ato produkte ndikojnë drejt për drejti në shëndetin e bletës, dhe ç'është më e rëndësishmja përtej të parës është se ato produkte përdoren nga ne si ushqim, si super ushqim, apo se edhe në përdorimin kozmetik, apo se edhe në përdorimin mjekësor, siç është mjalti, siç është propolisi, siç është dylli, siç është qumshi I bletës, etj, etj. Okay? Okay. Thank you. Thank you. Okay. Naim, mund të lexosh pyetjet edhe t'ja përkthej doktoreshës? Naim? Po, këtu jam, dhe kisha lut Visin, sa është na marr vesh, Elvis? Okay. Po, Naim, atëre Indrit, e falenderojmë doktoreshën për gjithë kohën që ishte me ne sonte. Shumë veta e kanë ndjekur dhe live nga faqet e Facebookut. Ne do lexojmë pyetjet që kemi këtu dhe pastaj nëse ka njëri që do ta pyesi, mund ngrej dorën dhe mund ta bëj edhe vetë pyetjen nëse si kanë shkruajtur. Po fillimisht do lexojmë pyetjet nga chati. Okay. Mund ta nis me, unë nuk I kam shkruajtur, mund ta nis me dy pyetje që ngelen merak, domethënë. Njëra ka të bëjë me dozën e acidit Oxalic me pika, që mund përdoret 2 herë tek bletët. Ç'a lloj doze është, sa është doza? Okay. Doctor, we have a question from beekeepers that are following us through social media live stream, and the first question is, what's the percentage, the dose of the oxalic acid with trickling? Okay, yeah, this is very important. Now, if you don't have brood, the best way is to prepare a sugar solution, which is 1 kilogram of sugar, water, 1 kilogram or 1 liter of water, 1 kilogram of sugar. So it is 1 to 1. Okay, what about the oxalic acid? The oxalic acid in this, if it is dehydrated oxalic acid, it could be, we say, about 80 to 85 grams of oxalic acid. But you can even use 100, like the Italian people use 100, and that's not a problem. Okay, let me translate it. Atëherë, në trajtimin me acid oksalik me pika, doza është 80 deri në 85 gram acid oksalik dihidrat, deri në 100 gram maksimumi, siç e përdorin italianët, në 1 kilogram sheqer e tretur në 1 litër ujë, siç e bëjmë neve zakonisht.
Domethënë nga 80 deri në 100 gram acid oksalik për 1 kilogram sheqer të tretur në 1 litër ujë. Ishte e qartë? Po e qartë, por në dozën klasike italiane që është 100 gram oksalik dhe 1 litër shërbeti, domethënë shërbet, flitet që mos ta përdorim 2 herë sepse mund të aktoj djegje të bletës rritur. Doctor, what about the conception of not using of this trickling method twice because it burns the bees? The presence of oxalic acid is said to burn the bees. Is it true? Do you have any opinion on this? Kur është 100 gram oksalik. Kur është 100 gram. When the dosage is like the Italian dose of 100 grams per 1 kilo of sugar and 1 liter of water. Yeah. Remember, there was one slide that I didn't go back. I forgot. That was showing why this concentration of oxalic acid, 80, 90, 100 in 1 liter of water, 1 liter of 1 kilogram of sugar, destroys the brood. That was my first publication in oxalic acid world. But if you want to use, it, that means you should have no brood and use it only once, because you don't need to use it twice. Atëherë, nëse mbani mend këtë prezantimi, ishte një nga slajdet që thoshte mbi përqindjen e dëmtimit të pjelljes në mënyrën e aplikimit me acid oksalik me pika. Por, duke qenë se do të përdoret gjatë dimrit apo gjatë verës, kur nuk ka pjellje, nuk është e nevojshme apo e domosdoshme të përdoret 2 herë. But because we wanted to have another method of using the oxalic acid while the trickling, while we had brood in the colony, we did several experiments for a few years, and we find out that if you use more diluted, because I mentioned this, I mentioned diluted concentration. And what I mean is 1 liter of water, Dhe nëse do të përdorim 2 herë apo më shumë, do të përdorim këtë për bërjen e shpërbër dhe nënkuptojmë 1 litër ujë, 1 kilogram sheqer, and 500 grams of sugar, half the medium, half the quantity of sugar. Më falni, 1 litër ujë dhe 500 gram sheqer, nëse do ta ripërdorim. Okay. This is more diluted syrup, right? This is 1 water. This is this is 1 sugar to 2 waters. Yeah. Yes. It's more diluted. It looks more like the nectar. It is better tolerated by the bees. And in this case, in this medium, 1 liter of water plus 500 grams of sugar, you dilute only 60 grams of oxalic acid. Dhe në këtë mënyrën e përdorimit të 1 litër ujë, 500 gram sheqer, tresim vetëm 60 gram acid oksalik. Okay? And this is better tolerated by the bees. Dhe kjo është më shumë e tolerueshme nga bletët. You don't have any problems on the brood. Nuk ka probleme me pjellin. I have a mosquito. And if you have a lot of varroa in spring or in the summer, you can do it twice. Then you do it twice. You do it today and then 10 days later. That's it. And you have no problems on brood. But because it's very diluted, you are not very effective. You are 25% the first time and maybe 25%. So at the end you go up to 70%. Yeah, to 50%. But in this case, you are doing it, you have brood and you want to help the colony. You cannot kill all the varroa.
Por në këtë rast, duke qenë se ke pjellje, ti do ta ndihmosh kolonin, po jo se do ta vrasësh shumë nivelin e varroas. Okay, understood? Indrit, kjo është një pyetje ime personale që ndoshta shqetëson dhe shumë njerëz tjerë. Duke parë që preparatet sintetike janë testuar ato lloj preparatësh që janë të licencuara në BE ose në vendet e Bashkimit Evropian. Sa është kohëzgjatja e tyre? E flasim për preparatet që janë të licencuara. Në çfarë kuptim kohëzgjatja? Kohëzgjatja e mbetjet e tyre në mjal. Okay. Regarding the acaricides used in the bees, taufluvaninat, cumafos, amitraz, etc., what's the time frame that's been researched, been recognized in wax, honey, in the bee products? The one that is break down easier in less time is amitraz. Amitraz breaks down quite early. Fluvalinat, cumafos does not break down. Okay, what's for how many times? What's the length that they are stored in the wax? Fluvalinat and cumafos for many years. Fluvalinati dhe cumafosi qëndrojnë në yll për shumë vite. For many years. We still What find about them. amitraz? Amitraz breaks down after 45 days, but then you have these 3 metabolites. Amitraza shpërbëhet për 45 ditë, por pastaj janë këto radikalet e lira që qëndrohet ajo shpërbëhet. And now I'm not sure if the European Union, for example, asks now to check for metabolites, because till now they were checking only for amitraz as amitraz. But now, you know, the chemical laboratories and the rules are becoming more and more strict. So they might also check for metabolites. Deri më tani, Bashkimit Evropian, rregullat e Bashkimit Evropian kanë kërkuar në gjetjet laboratorike për sasimin e mbetjes së amitrazës. Mirë po, deri më tani, ato nuk e kanë kërkuar mbi sasinë e metabolitëve, këto që janë radikale të lira në mbetjet e dyllit. Edhe mbetet për të parë se si do të veprohet në vijim. Okay? Tek temperatura e sublimatorit. Sepse janë disa lloj temperaturësh që jepen, dikush e përdorin me 230 gradë. Italia. Cila është pyetja? Italia thot nën 200 gradë, sublimimin nën 200 gradë. Ndërkohë nga Greqia vin dhëna që duhet përdoret me 270 gradë. Pra, kush është më idealja? Okay. Regarding the temperature of sublimation with oxalic acid, from the West, we have Italians, beekeepers, that they suggest using the sublimation under 200 degrees Celsius, while on Greece, we know that they've been using it with 270 degrees Celsius. Which one is the most effective method? I saw the table you referred. Yes, it seems that the 270, they might be a little bit more effective, but they are more destructive. Okay. It is more destructive. Është dukshme se nga matjet, aplikimi I acidit oksalik me sublimim në 270 gradë është më efektiv, por është më shkatërrues për pjelljen. Yeah, but the difference is not big, eh? Por diferenca nuk është e madhe. The 200, I'm not sure, because once we started the sublimation, it was 120 or 140 or something like that with the Varroas. Now the machines that they use, they bring it so high up, and tell you the truth, I never understood why. What's the reason? Me thënë të drejtën, nuk është se është fikse kjo puna e temperaturës, sepse në fillim kur kemi filluar të studiojmë mbi sublimimin, ne kemi nisur me atë Varroasin që ishte 120 gradë, kurse tani me aparaturat e fundit vetëm e rrisin sa më lart temperaturën, dhe realisht nuk e kuptoj pse duhet ta rrisin më lart temperaturën.
Because I don't really know what is happening to the oxalic acid in 200 degrees and what is happening in 270 degrees. Sepse unë nuk e di thellë se çfarë ndodh me acidin oksalik në 200 gradë apo çfarë ndodh me acidin oksalik në 270 gradë. I suppose that maybe somebody who's more, I mean, who knows more about chemistry than I do. Well, I've read about it, and Yes. I've read that if oxalic acid is exposed beyond 193 degrees Celsius, it slowly converts into formic acid. This can happen also, maybe you're right. I know that this can happen also when we are making the strips. Yes, and the issue with that, it's the sublimation form of the formic acid, Right, which okay. sublimates more quickly, and thus it should reduce the effect towards Varroa mites. Yes, but remember, formic acid can kill queens. Also that. Yeah. Atëherë duhet kemi parasysh që në temperaturat të larta, acidi oksalik konvertohet në acid formik dhe konvertimi I tij në acid formik duhet kemi kujdes se mund të vrasë dhe mëmat. And formic acid is very corrosive. I mean, can destroy Dhe things. gjithashtu acidi formik është shumë korroziv. Imagine the oxalic acid is used to clean the marbles. Can you understand? Yeah. Can you understand how strong it is? Yes, I do. So no matter if they are organic acids, we have to use them sensibly, as I said before. Pavarësisht se janë acide organike, neve duhet I përdorim gjithmonë në mënyrë të përgjegjshme dhe të sigurt për veten tonë, po ashtu edhe për pletën. Duhet kemi shumë kujdes, gjithmonë duhet kemi shumë kujdes sepse janë acide të forta. Thinking, for example, that formic acid can help and make the strips of oxalic acid more, more friendly to the bees. When we make the strips ourselves and we don't buy the Aluan caps, we make them ourselves. We add formic acid to the oxalic acid after we take it out of the warming plate, because this way, first, we reduce the oxalic acid that has bad effects, we increase the medium in the glycerol, we have more strips, and we are more effective. So formic acid is very important. We can use it together with oxalic acid, but as I said before, sensibly, both of them. Por ne do të kemi parasysh që kur e përdorim acidin oksalik edhe në ndërtimin e shiritave, neve I shtojmë një çik acid formik aty, po do të jemi të ndërgjegjshëm se çfarë bëjmë, sepse është dobi prurës, është fitim prurës, është në termet e efikasitetit është I mirë, por duhet të kemi parasysh efektet e tij negative. Edhe përgjegjësia është individuale. Kështu që për këtë duhet bëhet kujdes, nuk duhet të luhet. Atëherë kemi një pyetje ndryshe që thotë në ver pas mbarimit të kullotës, vjet re një pjellje shumë e vogël në koshere, a mund bëhet pikërisht në momentin me I trajtimit me oksalik me pika? Pasi doktoresha tha që mund të bëhet në shtator dhe kjo thotë Fjeralba thotë që mund ta bëjmë më shpejt. Mendoj. Doctor, another question from social media. One beekeeper says, in August we find that into the beehive there is little brood as quantity. Can we apply it this method of oxalic acid by trickling? Because you said earlier in September, does it make any difference? No. No. September, August, it depends of the status of the colonies, the amount of the brood that you have, and the way that you are treating your colonies. I mean, it could be different between the countries.
Varet nga mënyra jote e aplikimit të preparateve, nuk është se bën ndonjë diferencë. The name of the month is not very important. What is important is that, for example, for us, if we don't move the colonies to the pine trees to take to get a pine honeydew, then it is the end of the flow. So we can treat the colonies easily with not a problem of residues or whatever. And because at this time we don't have a lot of pollen, the brood goes down and is the minimum amount of brood, and we can treat Varroa better. Understood. Arsyeja pse doktoresha thot se neve e trajtojmë në shtator është për shkak se kolonitë bëhen gati për kullotën e pishës dhe neve nuk duam të aplikojmë preparate para kullotës, pavarësisht se nuk kanë efekte negative në të, por neve duam ta bëjmë përdorimin e acidit oksalik në pika pas kullotës, sepse në mungesë të polenit ulet, reduktohet maksimalisht sasia e pjelljes. Dhe me reduktimin e sasisë së pjelljes, neve kemi Metabolite për të bërë goditjen e varroas. E qartë? Do më thëmë, varet nga koha dhe nga vendi se ku bëhet aplikimi. Po, qartë. Ke një pyetje nga Besimi, por që bllokimi i mbretëreshës duhet bëhet në formë e gjeneratës së bletëve dimrore apo ta bëjmë në mes të korrikut kur gjenerata e fundit, kur është gjenerata e fundit e bletëve verore, pra që jetojnë më pak. Doctor, the queen blockage should it be better done in the middle of the July or later? What's your opinion regarding the period of the blocking of the queen? They say that if it's later in the year, and we also saw that, if it's later in the year after July in our conditions, it's more difficult then to reach the level that when you come back to the normal conditions, the queen will have enough eggs to have a good population to overwinter your colonies. That's so why it cannot go very early in the season, not very late in the season. And it has to be almost in the beginning or toward just before the middle of your honey flow. It's the best time. Understood. Atëherë, nuk është e rekomandueshme që të bëhet në periudha thatësire apo pas mbaresës së kullotës. Është e rëndësishme të kuptohet që bllokimi i mëmës do të japë efektet e veta dhe efekti i saj duhet që të arrihet përveç trajtimit edhe rigjenerimi maksimal i kolonisë që duhet të përkojë me një sasi poleni natyrale që të vijë nga kullota. Për këtë arsye, bllokimi i mëmës duhet të bërë në fillim ose maksimumi në mes të kullotës kryesore, që kolonia të ketë kohë për të rigjeneruar më tej. U kuptua? I can tell you also the experience of the colleagues in Israel. Mund t'ju them gjithashtu eksperiencën e kolegëve të Izraelit. In Israel, they change the queens in September. Në Izrael ndrojnë mëmat në shtator. Because the conditions are different and it's summer all the time. Edhe është verë gjithkohës. And then it is good for them to block the queen at this period of the year and also then change the queen at the same time. Dhe për ato është mirë që ta bllokojnë mbretëreshën në këtë periudhë, po ashtu edhe ta zëvendësojnë mbretëreshën në këtë periudhë. So you need to choose the best time for your conditions. Prandaj në varësi të kushteve ku bletoni, është detyrë dhe është përgjegjësia e bletarit që të përcaktojë kushtet më të mira për bllokimin e mëmës. A u kuptua drejt parimi? Po, parimi është që ne nuk mund ta bllokojmë në kohë thatësire sepse kemi pasojë. Parimi jep fund dhe një debati që kemi pas për kaq shumë kohësh për çështjen e bllokimit të mbretëreshëve. Pra, mund ta bëjmë në kohë thatësire. Ne duhet të sigurojmë asaj një farë kullote, qoftë edhe minimale, që ajo të rigjenerohet dhe parë fuqinë e mjaftueshme si koloni për të hyrë në dimër. Patjetër. Okej? Pyetja tjetër, duke pa tabelën që doli
është në krizë për 4 gram Oxalic. Për çfarë kolonie duhet kemi parasysh, sepse 4 gram për një koshere Langstroth duket çike sasi e lartë. Okay. Doctor, regarding the table we saw earlier regarding the usage of 4 grams of oxalic acid by evaporation, what Yes. kind of colony is that applied in? Is it Dident or Langstroth? I think it was Langstroth. Yes, I also know that Dr. Cameron Jack has made a presentation regarding that. Se ti ki pse lënome. Langstroth. Yes, I think it was. Κυρία, se ti ki pse lënome, δηλαδή ti pόσο είναι το νούμερο της. Kristo, të lutem, shqip që ta dëgjojnë edhe të gjithë të tjerë. Yeah, Langstroth colonies is the standard one for us, and I think it's also standard for the States. Yes, is the same. Atëherë, aplikimi I acidit oksalik me avullim 4 gram ka qenë aplikuar në atë kërkim që është publikuar, ka qenë aplikuar në zgjojën standard Langstroth. 4 grams, it's very big. It's too much for every time. It's too much. 4 grams is a lot. Por duhet të themi të drejtën që 4 gram është shumë, është dozë e tepruar. Atëherë në sens se janë Gzim Halimi I pari ka kërku fjalën, pastaj Fatmir Maliqi me Erves. Okay. Mund të japësh mikrofonat ato Naim dhe mund ta bëjnë pyetjen. Dëgjojmë tani Ervis. Po. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Duke ditur që për viruse duhet të flas, duke ditur që duke mos e luftuar në kohë Varroan, patjetër që ajo do të na çojë tek viruset. E di këtë, mirë po dua të di, pastaj si mundet ta luftojmë viruset që na kapin koloninë. Përveç ushqimit cilësor, tjetër çfarë mund të bëjmë? Doctor, regarding the consequences of high Varroa level that they produce viruses, what's the best way to treat, to affect the hive regarding the viruses, besides stimulating with sugar syrup? Well, first of all, there is no authorized way or method or chemical to control viruses. Atëherë pikë së pari duhet të theksojmë se nuk ka një mënyrë të aprovuar, një mënyrë zyrtare të autorizuar se si të trajtojmë viruset. Duhet të jemi të ndërgjegjshëm për këtë. The antibiotics that we use for bacteria, like American foulbrood, they don't do anything to viruses. Antibiotikët që përdoren për pestën amerikane nuk bëjnë gjë ke viruset. So the only way to treat the viruses is to not have Varroa or not allow Varroa. Vetmja mënyrë që të trajtojmë viruset është mos e lejmë zgjojën që të ketë Varroa. Kam fjalën, nëse kemi arritur deri atje, a ka ndonjë mënyrë? Përveç ushqimit cilësor. If the situation has slipped our hands, what's the best way to treat against viruses? There is no way to treat against viruses. You need to treat for Varroa, and hopefully you will get, after a couple of months, you will have the viruses going down. But if you have acute toxicity, hold on, it is the acute paralysis, yes, the acute, I'm very tired. It was a long day. Acute paralysis viruses, then in this case, and you treat, for example, with fluvalinate, at the end, you make the bees more susceptible to viruses. Atëherë, nuk ka mënyrë për të trajtuar ndaj viruseve. E rëndësishme është që neve nuk duhet të lëmë bletët që të
goditen nga viruset, që do thotë se nuk do të lejmë nivelin e varroas që të shkojë përtej sasi që nuk na përbën problem. Por ajo që mund të them me siguri, thotë, është se në qoftë se neve i lejmë dhe shkon niveli i viruseve në mënyrë aq të lartë sa neve hasim virusin akut, virusin e paralizës akute, dita them me siguri që nëse trajtojmë me fluvalinat, vrasim edhe ato blet që janë ende aty. Dita them këtë. There is a lot of work going on in some laboratories, starting from Israel and the States, that they are using what they called the double-strand RNA. What is this? Double-strand? A double-strand RNA. It is RNA, DNA that we have in our body, all organisms, then it can also change to RNA. So what they do, but RNA has only one clone. So, and because most of the viruses in bees are RNA and not DNA, they make a kind of cloning of the RNA in double strand, and this way, I don't know how, they feed this to the bees and they say that it is effective to viruses. Still, this has not really been proved a lot. Yes, it's experimental, right? It's not it's still experimental and it's not approved. Okay, ekziston një mënyrë eksperimentale që janë duke punuar kolegët nga Amerika dhe nga Izraeli, në të cilën janë duke punuar me RNA e viruseve dhe duke e ekstraktuar këtë eksperimentalisht sigurisht deri më sot, duke ekstraktuar ja kanë dhënë si ushqim bletës në një formë apo në një tjetër dhe kanë arritur që të marrin një rezultat të mposhtjes së viruseve. Por kjo është gjithmonë në etapat e eksperimenteve, kështu që nuk duhet të mbajmë shpresë. Ajo që neve duhet të bëjmë është të monitorojmë, të trajtojmë dhe të mos e lejmë nivelin e varroas që të hypim kalaçaf, siç kemi thënë gjithmonë. It is something like maybe you hear about the vaccination? Yes, we heard about that. Well, okay, so laboratories and scientists around the world, they are working with different things that they can have. Vaccination, it could be also a solution sometimes in some of the things, maybe not the virus, but it could be for bacteria, but still, we don't really know. So, okay, let's stay with what we know. Okay. Siç mund ta keni dëgjuar, kolegët në Amerikë e nxorrën një produkt që është vaksina e pestës amerikane, por që është ende eksperimentale, nuk është konkluduar në rezultate të mirëfillta, kështu që le të përqendrohemi në ato që dimë. E qartë mesazhi? Faleminderit. Tjetër pyetje. Atëherë Maliqi me që ka ngritur dorën, që të lexojmë dhe pyetjet e tjera që janë në chat o Indrit. Po Fatmir. Po kam nis. Gjithsesi falenderoj shumë për këto që po na i jep këto mësime. Pyetjen e parë po bëj kësaj. Me qenë se edhe të njerëzit, edhe të kofshët, të delet, po edhe të bletët gjithmonë mundohemi me ik bashk gjaksis. Pse të Varroa aty mrenda ajo e kryen shumimin faktikisht me antarët e vetë të familjes. A ka në shpjegim si arrin ajo në gjenetiken e vetë mos e kuptova. Më lër t'ja përkthej. First of all, doctor, everyone here congratulates for the time you are spending with us. And the first question is, we as people, or bees, or every animals in the kingdom try to avoid inbreeding. Why does not inbreeding affect the Varroa ability to multiplicate, to extend the virus presence in bees, etc., etc.? Why doesn't it affect? Well, probably does. And you know what is happening? Varroa, we have recognized different methods or different ways that Varroa
is dealing with breeding or inbreeding or things like that. We don't know everything, but we see the results of the reproduction of Varroa from generation to generation. And you will see there that sometimes we don't explain it. We think that we know, but Varroa does not have a lot of offspring or don't have male. Let me translate it. Atëherë, nuk është e vërtetë që nuk ndodh bashkëgjakësia e Varroa. Neve e kemi parë dhe kemi monitoruar dhe vënë re që ekziston bashkëgjakësia e ajo, por se sa ndikon në aftësinë e saj për të transmetuar ende nuk është e vërtetuar plotësisht. Se dim që nuk ka numër të madh pasardhës apo meshkujsh. Deri më tani. Yes, doctor? The thing is, inbreeding does not always have the same effects to all organisms. Duhet të kemi parasysh se bashkëgjakësia nuk ka të njëjtin efekt në të gjithë organizmat. And although in Varroa it is higher amount or higher percentage of inbreeding because the son will mate with the sister plus the mother. Dhe pse dim që djali do fekondohet me motrën edhe me nënën, nuk ka të njëjtin efekt bashkëgjakësia e Varroa siç ka të tjera. It seems doesn't have this bad effect. Yeah. But what we see, as I said before, that sometimes there is no male. Sometimes the Varroa, for some reason, does not lay so many eggs, so we don't have so many females. Sometimes the females that they come out, they are not reproductive. So maybe at the end, there are effects that we don't really know all the reasons why. Ka efekte të cilat neve nuk I shohim apo nuk I dim, po ndonjëherë ato nuk pjellin shumë, por edhe kur pjellin shumë nuk janë të efektshme, kështu që le t'ja atribuojmë efekteve të bashkëgjakësisë këtë lloj defekti që ka filluar, le të themi, të konstatohet në këtë. Por që sjellja e bashkëgjakësisë në Varroa nuk është e njëllojt si te kafshët e tjera, që neve detektojmë më lirshëm me sy. Ishte e qartë përgjigja? Po. Okej. Pyetja tjetër? A jem bolim time me luftimin e Varroas me anë të bimëve? Për shembull, e shoh që disa bimë kanë efekt në luftimin e Varroas, apo ka dëgju apo ka rastis të bëj prova të tilla? Në ç'kuptim bimë, se bazat e gjithë këtyre preparatëve nga bimët janë. Po në luftimin kundër Varroas, për shembull, që përdorimi disa lloje ne. Me hislla për shembull. Po hitin e atjetrin, a ka dëgju diçka të tilla, kanë efekt? Do you have any related information regarding treating against Varroa with nettles or different plants? This is the question. Yes. Yes, there are plants that they have been used before. I need to find the names. In Greece, we say akonisia. Somebody was talking to me in Greece. Yes, nettle. Maybe this is the one, I don't know. And they show that this can have an effect. Or the leaves of the chestnut tree. Ose hisla, ose gjethet e gështenjës. Yes, also, let me think of something else. There are several plants, but even thymus can have an effect. Por edhe thymus nuk ka effect. Because thymol comes from thymus plant. Still, it's very small quantity. And Oregon, thymusi, por është në sasi më të vogël, edhe varet se sa effekt ka. Eucalyptus as well. Eucalyptus Eucalyptus as well. So what we do, and
you can see this in Diofarm, in this kind of the chemical, that it is a kind of a combination. It's a combination of several of them, because some of them, like oregano, that we use in our salad. Oregano has higher quantities of a substance called carvacrol. This is the same substance that when you eat thyme honey, you feel a burning on your throat. What does it do? You feel a burning on your throat. This carvacrol has acaricidial effects. Yeah, and that is why all these plants, we take the essential oils and we use. But some of them, it's a lot of work going on essential oils. Some of them, they have a kind of up to percentage of efficiency, but immediately you increase, they get toxic to the bees. Por problemi I përdorimit të vareve esenciale është se në momentin që ngrihet një lloj sasie, masa e përdorimit të tyre bëhen toksik. But there is a lot of work going on, and maybe the scientists that they are working on this, they might find, the right solution. Po, edhe ka shumë kërkime që janë duke u bërë mbi këtë dhe të shpresojmë inshallah që shkencëtarët të gjejnë një zgjidhje më të përshtatshme të mundshme lidhur me përdorimin e varave esenciale. Kemi edhe neve një shkencëtar kandidat këtu. We also tried with a company in the North Greece, near Edessa. It is a company that they took the essential oils and they did microcapsulation. Kemi një kompani në Greqi që ka marrë varet esenciale dhe I ka enkapsuluar në këto. This is a way that nowadays they use it for cosmetics. So the substances are released in the environment, they are protected, and they are released in the environment slowly. Edhe lëshohen në ambient ngadalë, duke mbushur ambientin, duke saturuar ambientin. And this person gave us the products. We discussed, he gave us the products. We used them against Varroa and Nosema. We saw something good for Nosema, not for Varroa. We are still working on this. Kur I përdorëm këto kapsulat, pam që I përdorëm për Varroa dhe për Nosemën, pam një farë rezultati për Nosemën, por nuk pam dhe një rezultat bindës për Varroa. Faleminderit shumë, nuk bezoti unë me pyetje tjera. Atëherë vazhdojmë me pyetjet në chat o Indrit dhe le të themi zyshës që do na lejmë pa gjethe të gështenjes tash I bletërisë këtu. Ma mori mendja edhe mu. Doctor, after hearing that we can use chestnut leaves, the chestnut, after hoping to get any honey from them, they will be torn apart and only the main branch will stay there. I'm not sure I understood you. After the beekeepers hearing that we can use chestnut leaves to treat Varroa, you can expect our beekeepers tomorrow with ladders to go at the chestnut and okay. Yes. And to milk the leaves of the chestnut. They have to be dry and they have to be burned. You can stop now because you don't know what we are dealing there. But tobacco, the smoke, can also have because does not kill Varroa, but does not allow Varroa to be on the bees. So Varroa falls down, but still it's like the icing sugar. You need to have the how to say, the permanently every once a week.
Every once a week, very Por often. është përdorimi I gjethes së duhanit është njësoj si përdorimi I pudrës së sheqerit që duhet përdorur një herë në javë në mënyrë konstante, në mënyrë që të arrihet një lloj rezultati, sepse ky lloj përdorimi I gjethes së duhanit nuk e vret varroën, por nuk e lejon atë që të ngjitet në trupin e bletës, dhe duke e mbajtur vazhdimisht me gjethe duhani zgjojnë, nuk e lëm morrin që të ngjitet sipër, po do vdesin nga uria poshtë. Indrit, I bim sa më shkurt se që më sa më ndër doktoreshën shumë. Po, pyetja tjetër. Kemi këto pyetje. Atëherë është një Mersudin Duka, thot, më mbroma dhe faleminderit. Thot për takimet, ky ka një pyetje, duke pas që doktoresha ka bërë shumë studime me ilaçe të ndryshme dhe a keni hulumtime hipotermi, domethënë për hipertermin për luftimin e varroas dhe cilat kanë qenë rezultatet? Okay. Doctor, another question from social media streaming is regarding hypothermia. Oh, yes. What's your opinion regarding that? I have not used it. There are people that they like the method, but I never use it. The Po thing nuk e kam is, përdorur asnjëherë, ka njerëz që e përdorin, thot, po unë se kam përdorur ende. the thing is, there was somebody in one of the islands between us and Italy, and he made a kind of an innovation. So it was a machine, he put it on top of the colony, but it can be very effective, and in very short time, even in 2 minutes, if you don't have brood, you can kill all varroa. But if you have brood, then it's difficult because the brood can get, you need to increase the temperature a little bit more, and then the brood cannot really tolerate, can tolerate 1 or 2 degrees, but no more. So I understood your opinion. Është e rrezikshme përdorimi I hipertermisë, sepse duhet që të jetë përshtatshmërisht e konfiguruar gjëja, sepse pjellja nuk e lejon luhatjen e temperaturës, nuk ka diapazon të lartë luhatje temperature. Dhe duhet të jetë shumë e saktë ndërtuar e gjëja. Ka raste të raportuara që e kanë ndërtuar atë pajisjen dhe veprojnë në mënyra të ndryshme. Por që nuk ka eksperiencë dhe ka rrisqet e veta. Varroa is very, very strong. Varroa it seems that high temperature can kill it, low temperature not easy. Carbon dioxide. Temperatura e ulët nuk e vret. Carbon dioxide can knock her down, but to kill varroa with carbon dioxide, you kill the bees first. Por që të vrasësh varroan me dioksid karbonit, duhet me vrar bletat në fillim. And if it was not so strong a parasite, it wouldn't survive that much. Edhe I bie që nuk është dhe parazit dhe aq I fortë sepse nuk do të mbijetonte, nëse do të vriste hostin, bujtësin e vet, kështu që nuk ka lidhje të jetë parazit I mirë. Atëherë, acidi formik duke zgjatur kohën më shumë. Acidi formik me kohëzgjatje më të gjatë dhe me përqendrim më të ulët se 65%. Ka dhënë rezultate më të mira sa ditë dhe sa përqendrim. Domethënë kur dozat janë nën 65% dhe kohëzgjatja e trajtimit zgjatet. Si do ta zgjasësh? Cila është mënyra e lëshimit? Duke zgjat trajtimin, duke shtyr kohën, duke I dhënë duke përsëritur më shumë. By extending release of formic acid and by reducing the percentage, the dosage of that, do we increase any efficiency at all in the end, or maybe yes. Do we expect to make anything or nothing? What's your opinion on that? Maybe yes. If the concentration is high, then you have quicker effects and bad effects. So lower concentration, longer times, and also covering from top. Dhe kohë më gjatë ekspozimi. We cover from top. Mbyllje nga lart.
In this experiment that we are doing now, we cover from top, not exactly the colony, we just leave 1 centimeter around. Nuk e mbulojmë të gjithën, por lejmë vetëm nga 1 centimetër anash. And we cover with anaclastiki membrane, with like what we put in the car to protect from the sun. This reflecting material for the sun in the cars, you know, in front of the the tin foil. Exactly. So we cover from top, and then this way the fumes of the formic acid, they are forced, they are not lost, and they are forced to go farther down. We try to go to the bottom of the frame. We did not manage to go at the bottom of the frame yet. Atëherë, përdorimi I acidit formik në përqendrim më të lartë dhe në kohë më të shkurtër do të japi efekte, por ka rrezikun e mëmës. Përqendrimi I tij më I ulët dhe në kohë më të gjatë do të jetë më I efektshëm, por duhet patur parasysh që duhet t'i vëmë nga ato mbulesat që të mos ikin avujt sipër, por me përqendrimin e avujve në koshere ato do të bien poshtë, dhe në këtë mënyrë duke ngushtuar efektin e shpërbërjes së avujve arrim një çlirim të atyre avujve në mënyrë më efikase në një kohë të caktuar. Marigleni pyet, a humbet kolonia e cila trajtohet me sublimim në temperaturën 270 gradë? A rrezikon të humbasi kolonia? Doctor, another question is from a beekeeper of ours who asks, does the colony lose, do we lose the colony after applying the oxalic acid on 270 degrees? No. No. Yeah. No. No. If you do it with 2.5 grams, 2.5 grams. Even 4 times, Edhe no problem at all. S'ka asnjë problemi. I mean, there is a problem, but very small. After the 4th time, problems increase. Okay? Understood. U kuptua. Well, our friend says 2 grams 6 times. I see. Because we try up to 6 times. So if you want to be very effective, you can go. And then I agree that you can lower a little bit the concentration. Atëherë që ti jesh efektiv, po mund ta bësh, por duhet ta ulësh çik përqendrimin, Marie-Glen. But at the end, everything is very relative. Por në fund duhet të kuptojmë që çdo gjë është relative. Because not all colonies have the same population. Everything depends on some variable. Everything depends. There is no specific and cut. But of course, because this is nature. Because this is nature. I mean, është e tillë që çdo gjë varet nga një variabël, nga një faktor që mund të ndikojë në kushtet e caktuara, se nuk ka 2 koloni njësoj kurrë në asnjë vend. Prandaj themi varet gjithmonë, varet. Indrit, nga Facebook është një pyetje e një zotërie dhe thot, tani që jemi në kohën e solsticit veror, a lejohet të bëhet ndonjë ndërhyrje në blet të paktën këto 10 ditë? Me çum po gradeca quhet. Varet. Another question from a fellow beekeeper is that now that we are in the summer solstice, is it allowable to make any change onto the bees? Can we put anything, or can we extract anything, or what else? Is it doable? Do we have it? Do we have the right to make any changement, to put our hands on the bees? Well, hold on, because I'm not sure that I understand what exactly you want to make as changes. Regarding treatments. Regarding treatments, no.
whenever, immediately that the colony or a few days before the colony is transferred to a place where they collect honey, we don't use anything. Jo, neve nuk aplikojmë trajtime në vende kur do t'i çojmë kolonitë për mbledhjen e mjaltit. Kategorikisht jo. We should stop treatment even some days before. Duhet ta ndalojmë trajtimin shumë ditë para. But let's say, okay, we are doing our treatment, we don't have enough time. Sometimes you are running like crazy from one place to another. I can understand things are not so easy, but we move colonies to collect honey. You stop treatment and you should also stop feeding as well. E kuptohet, domethënë kur i çojmë kullot, duhet ta kemi mbaruar trajtimin edhe nuk lejohet me ushqy më në kohë kullote. Stop sistemi pik në kohë kullote. Stop. Here on feeding, there is also another trick. Because if you feed until the last day, se nëse ushqim deri ditën e fundit, then you make your colonies and your queen lay eggs, and your colonies want to have more nurses to feed the brood. Dhe I bëjmë kolonitë që të kenë më shumë nevojë për të ushqyer pjelljen. So they invest in brooding. What you want when you want to collect honey is to stop at least 20 days before. Kështu që nëse do të vjelësh mjol, duhet ndalosh paktën 20 ditë para kohës së ushqyeri. Because this way, whatever it is in broods, small broods, it will be finished, and then you have forces to collect. You need foragers. You don't need nurses. Sepse në këtë mënyrë, duke ndaluar stimulimin e rritjes së pjelljes, arrim rritjen e kolonisë të asaj pjesë të kolonisë që është foragjere, që është mbledhëse, kolonisë pjesë e fushës. Jo këtyre ushqyese. Pra ulim konsumin. Duhet me ndalë të ushqyerin. Ulim dhe konsumin, domethënë. Ulim edhe konsumin. Nga një bletar I cili është aktualisht I mban bletën në Greqi, pyet: cilat janë rezultatet e programit që doktoresha me sa shkruan këtu duhet ta njohim mirë, blet pas një trajtim, e cila ka pasur një kozgjate për 3 vjetëve dhe janë mbikëqyrë nga doktoresha, nëse është e vërtetë. Okay, doctor, we also have fellow beekeepers who does his beekeeping in Greece, and he asks, what are the results of the program bees without any treatments? For 3 years, who have participated too many beekeepers under your surveillance? Oh, well, in fact, we started this. Then for the last 2 years, I did not contact anybody. I hope there are still some people having a survival. Shpresoj që të ketë një që ka ngel në qarkullim. Tell him to call me. Call me. Thuaj që të bëj një telefon. So we will see what we are going to do, because I was in my village and I was looking for survivor colonies in my brother's appearance. And I found a few, but I'm afraid to take these colonies to bring them close to me. Other colleagues from around the world, they say that survivor colonies, if you move them from the place where they survived to somewhere else, then you lose them. Sepse thon kolegët në botë që nëse kolonitë që kanë bjetuar 2 vjet pa trajtim do t'i lëvizim në një vend tjetër, mbarojnë atje. So if he has survivor colonies, it's better if he keeps them there. We can talk a little bit and we will see what we can do, and maybe I will go visit him. Ti mbaj atje, edhe do flasi, do kontaktoj me doktoreshën, edhe pastaj ndoshta edhe mund ta kontaktojnë edhe ta vizitojnë atje. Okej, pyetja nga doktor Beqhula, thot, a ka pasur doktoresha ndonjë përvojë me preparatin Cas81 kundër Nozemës, pra që është një patentë ruse, e cila përmban acid, përmban timol, edhe domethënë pjesë bimore brenda. Have you
have you ever experienced any trial with CAST 81, an old Russian formula? It's based on thymol and wild pelin, some plants, wild plants, etc., etc. And this is good for Nosema. Have you ever tried it? No. I don't think so. Can you tell me the name again? CAS 81. No. I don't remember this. No. Nuk e ka përdor, nuk ka lidhje me CAS. No, this one, no, we didn't know. But we tested thymol several times. Por e kemi përdorur thymolin në disa raste. I'm not happy. Edhe nuk është e lumtur mbi përdorimin e thimolit. Indrit, unë do të bëj edhe një pyetje të fundit sepse doktoresha është dhe një orë para nesh dhe ne kemi marrë frymën, megjithëse do t'i japim fjalën dhe Nosmir me që pret. Nosmir, pyetja e fundit nga chati dhe pastaj do flasësh ti. A ka baza thënie që bleta e merr varroa nga lulet? Pra, a e mbart nga lulja? Another question from social media is does it have any correlation between foraging and getting high Varroa level infestation? Yes. Immediately Varroa gets high, the foragers are not really performing well. Kur bletët nuk performojnë mirë. And in any case, where you have high Varroa infestation, then foragers live, all bees live less. Të gjitha foragjerët jetojnë më pak. And what we saw in one of the slides was also that, no, sorry, that was the effect of the acaricide on the foragers. S'ka lidhje si ishte efekti i akaricideve, por po, ka lidhje me. Indrit, atëherë nuk do kemi më pyetje tjera. Okay. Personalisht duhet ta falenderoj doktoreshën. We personally thank you, doctor, for all the time that you spend with us. You're welcome. Ne kemi një orë diferencë me doktoreshën. We have an hour of different time zones. Yes, I know. I noticed that. Because I was ready at 7 your time because I didn't check, and then I realized, but that's not a problem. Yes, it's getting late for me. It's almost 22. Yes. Dëshira jonë është e madhe që doktoreshën ta kemi në një periudhë relaksi për bletëricit, se tani jemi sinqerisht në kulmin e punëve. And you know as well that our desire is to have all the time you among with us, because you know that we beekeepers don't stop any time to talk about this. I know. Don't worry about that. I know. I'm extremely busy and I'm traveling tomorrow, but still I could not say no. So thank you very much. Thank you sincerely